qeverin nuk ka krizë energjetike për të ndërtuar sallën e Partizanit në Karposh, po për sallën e Çajirit po. Kryetari i komunës së Çajirit, Bisarganiu, tha se për sallën e sportit Partizan në Çajir janë darë 300.000 euro para nga buxheti i qeverisë, po për shkak të krizës energjetike janë alokuar mjetet. Në bisedën e fundit me zotëri Artan Grubin, cilin kam qenë zyrën ati, jam interesuar atë kësaj çështje. Më ka informuar që ka një stagnim përshka krizës energjike që është bën në shtetë dhe ka disa alukime mërenda përmendat mjetëve aty, por asnjëherë nuk kemi hek dorë që atë duhet të realizojmë. Tu premton një qajrasve se kur do tjetë sala? Po do premtojan që ose isha në qeveri, duhet dikush tjetër atjet premton, dhe të pushtetit qendror, unë jam pushtet lokal. Unë dhe i tash kom pas mirë kuptim, nuk ju kom bërë shtypje, se çdo herë e di prej prizmës kur paraqiten krizat se çka do me thonë edhe për qeverinë edhe për pushtetin lokal, por është mirë që ka fillu salla e Partizanit të rekonstruohet në Karposh, por njëjtë obligim e ka edhe në Çajir të bëhet e njëjta. Dyshedje kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski së bashku me drejtorin e Agjensisë për Rini dhe Sport, Naum Qemusovski, promovua ndërtimin e sallës Partizan në Karposh, të dy sallat Partizan, njëra në Karposh e tjetra në Çajir, janë donacion pas termetit të vitit 1963 nga Rumania. Të dyja sallat mbajnë emrin e njëjtë, por ajo që dallon është se salla e Karposhit do të ndërtohet për 18 muaj, ndërsa tjetra ende nuk dihet se kur.